Por teksa po përgatit isha për intervistë, lexova se Italia po punon për një vaksinë. Dhe se është mbyllur faza e parë, ka tashmë mjaft optimizëm në Itali. Po. Po, ka sjell shumë optimizëm pasi puna për zhvillimin e një vaksine nga Spitali Spallanzani, një ekselencë italiane në fushën e përballimit të virusit me përmbylljen e fazës së parë, rezultatet kanë qenë të jetë premtuese. Po punohet për fazën e dytë dhe nëse afate do të respektohen, shpresojmë, besoj se për periudhën e verës vaksina do të jetë e disponueshme, sepse është një vaksinë krejtësisht italiane, e zhvilluar nga Italia, nga Spallanzani. Sviluppata dall'Italia, dallo Spallanzani. Sa i ka kushtuar shtetit italian? Disa 10 miliona euro me kontribute të ndryshme, nga qarku i Lazios, qeveria italiane, burime të ndryshme që kanë dhënë ndihmës në zhvillimin e kësaj vaksine. Është me një dozë? Monodoze. Po, është me një dozë, por për të parë efikasitetin e saj duhet pritur faza e dytë. Por në momentin në të cilin do të miratohen nga EMA, atëherë Italia do të jetë në gjendje të prodhojë 100 milion doza në vit. Çka do të thotë se do të kemi në dispozicion një sasi të madhe vaksinash, të cilat mund t'u adhurojmë edhe vendeve mike. Da donare anche ai paesi amici.